ndim të iki? Faktikisht, babi ma kishte këshillu mu largu, sa je mori vesh gjanjen teme. Mirë po, nodhi një fenomen familjen tonë. Vlaj, u feju, u martu, me motren e ish burrit tem. Të nëllë të situatë, të pas për asyshe dhe mentalitetin e asaj kohë, thash jo, rasti do dërash. Do dërash. Pra vlaj motër, me vlaj motër. Me vlaj motër. Ky ishte gabimi më i madh që u ba. Ti nuk ishe folur në shtëpi për gjendjen tënde? Faktikisht, fillim fare jo. I kisha lanë gjanat, hajtë se po nërshojnë. Se po të dinin ato që më parë, se qëfar kishë ndodhur, nuk do bëj kjo krushtjere. Jo, do bëj. Gjithsesi, shumë shpejt, Zotin bekoj me një djalë. Dhe kjo si kur më la forcë. Ndryshuan gjërat? Thash po ndryshojnë, por jo. Edhe gjatë kohës që unë isha 7 zanë, jam dhunu në mënyrë sistematike. Në mënyrë sistematike. Edhe natën që unë kam lindë djalin, unë kam shku e dhunu me në maternitet. Më dhanë, kjo ishte... Por në këte kohë, vlaj ishte i martum, nusja ishte 7 zanë, nusja vlajt, kunata jeme 2 herë, pra motra burit dhe nusja vlajt, edhe ato i bekoj zoti me një djalë. Këtu pastaj filloja jo dhimja jeme, si ka me ba, mos i mund shkako e një prishës familjes, por gjanë të përkeqësun, si nga anë aty në, si nga anë jeme. Mas që djali u ba, thash, dhuna vazhdote, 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 dhe në momentin kur djali ishte pa i ba 2 vjeç, pra ishte 20 mujsh, erdi një moment që unë venosa. Dhe faktikisht, vlaj ishte nda 3 muj para, se kalova këte, atëherë dhe unë thash, mirë unë, po djali, si ka më rrit një fmi në një familje që po e them kësho, si thëjmë në shkodrant, njeni gosh, se tjetër patkajt, në një dhun të vazhdushme, edhe më kam e nuk te, një fmi që rritet në dhun, ka më baj dhun shem. Atëhere, me nova me luftu gjithë gja, mentalitetin asaj kohë, se dijej në atë kohë, mënda një vajzë ishte, me thanë, fund një botës, me nova dhe këte, po si kurën pësoj një diçka nga anë si qike, atë e kush do meret me djalin. Ndodhin në një gjithë specifike ditën që vendose, apo u akumulua dhe... Po, nëllë. Dhe isha cek diçka për para. Unë përveq që shkosha në punë, edhe kur ishte turnej dytë fillote në ora 2, unë normal do njësësha një gjysë me shku në punë. Kërhasën a këtu një gjanave, unë kam shku në punë dhe pa hangër bukë. Se drejka fillon të, atë drejkë bate, ishë vjarë e me ndjesë pasë, ajo fillon të të përgatisë të drejken të mamë nore një e gjysë, atëherë kur unë do ikësha në punë. Dhe unë kam shku shpesh herë në punë, pa fut gjanë gojë.